Ke parasysh që ne kena pas një çame dikur brez jon me libër shtëpie që i thosh. Me libër shtëpie. E di çfarë është libër shtëpie? Se di. Ja. Unë vonëm e kam mësuar para 10 vjetësh, më tha një miku im i cili ishte ai sakon. Për të zhdukur malarien, sifilizin, tuberkulozin, gjithë këto smundjet që ishin të transmetueshme. Çdo njëri duhet mbante librin. Një liber shpije, si liber hoteli. Ku të shënonte se kush ishte atë natë në shpije. Kjo beje edhe për efekt të diversante, më thënë të drejten, për që po të gjenin do një tepër në shpije, duhet jep një sqarime se çfarë kishe. Por, kryesoria ishte ana, si quhet kjo në mjekësi, që do më thënë kujdesi para pra. Se ishin shumë... Dhe ti duhet të shkruaje kush ishin... Epidemike. Po, dhe smundjet epidemike. Malare, sifilis, tuberkuloz, ky popull, prandaj nuk rritej në numër, se kishte vdekshmërinë fshnjore në rrëmba. Dhe ishte ky libër i shtëpisë, që ti e mbaje, si hotel, për vite, vite më radhë, ishte kjo punë. Në mënyrë që të tregoje që nuk ka, sepse duhet të vinte me leje, edhe ai që të vinte, duhet të ishte i certifikuar nga mjeku, që mund të vinte të ty, se ti nuk ishe familje së murë, dhe ky nuk ishte mbartës i kësaj së mundje. Kjo ishte arsyeja. E libri të shpisë. Pastaj, për higjenën, ka qenë një... Në në tipu thuku, qanë, me gjithë morë mrenë. Do më thënë... Me gjithë mund... Libri të shpisë dhe morën mrenë, da. Okej.